Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radiotelevizionin publik të Kosovës. Gjatë vizitës në Kosovë ditë më parë, i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka deklaruar se premtja është afati kur do të raportojë në shtëpinë e bardhë për procesin e shtensionimit të situatës në veri. Për këtë pikë ai ka kërkuar nga Kosova dhe nga Serbia që të lëvizin me që nga përgjigjet e marra dhe raportimi së premtës në shtëpinë e bardhë dhe Escobar tha se do të pasojnë vendime. Pas kësaj vizite, ne do të pyetemi nga shtëpia e bardhë të premtën për t'ua dhënë një përditësim mbi atë që po ndodh. Dhe unë duhet të raportoj nëse ka ndonjë progres apo jo. Miroslav Lajçak duhet të raportoj tek Josep Borrell rreth kësaj situate. Nuk është një afat, por një hap tjetër për mua dhe në bazë të raportit tim, do t'i marim disa vendime dhe do të ecim për para ka deklaruar Escobar. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, pas telefonatës me sekretarin e punëve të jashtme të Mbretërisë së Bashkuar James Cleverly, takoi ambasadorin britanik në Kosovë Nicholas Abbott. Në njoftimin e kryeministrisë, thuhet se ata diskutuan për zhvillimet aktuale, me theksë situatën e fundit në veri të vendit, rëndësin për shtensionim të plot dhe për rrugën përpara. Në lidhje me këtë, kryeministri Kurti theksoi se sundimi i ligjit duhet të jetë parimi bazë për të ecur përpara. Sipas tij, vendosja e plotë e sundimit të ligjit në katër komunat në veri të Kosovës është e domosdoshme, si për largimin e elementeve kriminale, ashtu edhe për një fushatë të hapur dhe ferë para zgjedhjeve të lira e demokratike në të ardhmen. E në Çaglavicë është mbajtur debat për situatën në veri të Kosovës pas zgjedhjeve lokale për sfidat dhe zgjidhjet. Aty u tha se situata atje duhet të merret seriozisht në mënyrë që të rikthehet normaliteti, ndërsa për dalje nga kjo situatë i shohin zgjedhjet e reja. Kush është ai që proteston atje? Atje protestojnë strukturat e pushtetit të cilat janë fajtore për gjithë shka dhe tani me gjithë të kusht dëshiron të kthehet në fotelit, në ulset e saj dhe me të përfitaj ato të mira që ja, ja pozitën e cilin janë mësuar. Ata janë iniciuesit dhe shkaku i gjithë probleme. Përveç tyre janë edhe strukturat që ata i kanë krijuar të cilat në gjesin flamuj për interesin e tyre, nuk bëjnë asgjë për marim paga dhe të cilat tani shumë ashpër janë të interesuar që statusi tyre të mos ndryshoj, që të mos mbesin pa paga. Konsiderojnë që nëse strukturat nuk kthehen në komuna, ata do të jenë, unë konsideroj që nëse nuk kthehen, do të jenë asë pozita. Ne kemi thënë bashkisë nërkëmtarëve të gjithëve që nuk është dashur të viderit e kjo, të gjithë e dim se si janë bërë këto zgjedhje, e dim se çfarë legitimiteti kanë, që sa njerëz kanë dalë në këto zgjedhje dhe mendoj që ky eskalim i konfliktit është i tillë që të gjithë tani janë kanë mshelur, kanë mbyllur gojën edhe bashkësia ndërkombëtare është dashur të reagojë. Tani ka reaguar dhe situata është pak më ndryshe, por është dashur të reagojnë shumë më herët në mënyrë që të mos vijë deri te ky eskalim. Unë atë ditë kam qenë me qytetarët e mi dhe nuk të akordohë me zotin Radu Sarbevic atë ditë të gjithë nga Zupin Potoku, të gjithë përfaqësuesit e listës sërbe, drejtore, të gjithë personat që kanë qenë aty kanë dashur të shkojnë në Beograd në atë miting, kam pas edhe qytetarë që nuk kanë dashur të mbështesin. Vazhdojmë me lajme të tjera. Sot bën 24 vjet që nga nënshkrimi marrëveshjes ushtarako-teknike të Kumanovës, ku edhe i dha fund luftës në Kosovë. Pas kësaj marrëveshje, Serbia u detyrua të tërheqë të gjitha forcat policore dhe ushtarake nga Kosova. Marrëveshja është arritur pas fushatës së bombardimeve të NATO-s mbi qaqet serbe, e cila ka zgjatur për 78 ditë me radhë, si dhe pas përpjekjeve të ndryshme diplomatike për t'i dhënë fund luftës në Kosovë, gjatë së cilës mbi 10.000 njerëz janë vrarë, rreth 5.000 të tjerë janë zhdukur dhe mbi 1 milion ishin të zhvendosur. Më 12 qershor të vitit 1999 në Kosovë kanë zbarkuar trupat e para të këmpësorisë NATO-s, ndërsa ka nisur largimi i forcave serbe.
Policia ka realizuar operacion të gjerë të entën ku janë kontroluar lokacionet të ndryshme në Prishtinë, Ferizaj dhe Preval dhe me vendim të prokurorit janë ndaluar 5 persona në kozgjatje prej 28 orësh. Ata akuzohen për kontrabandim të mallrave, prodhim dhe vënje në qarkullim të artikujve të dëmshëm ushqimor dhe mashtrim të blerësve. Prokuroria themelore e Ferizajt njofton se të pandehurit nga marsi i vitit 2023 dhe në vazhdimësi deri më tani, në përmjet pikës kufitare që lidh Kosovën me Maqedoninë e Veriut, kanë kaluar vijën kufitare duke bartur mallra dhe shmangur kontrolin doganor. Vazhdojmë edicionin me informacionet të tjera. Pas ngritjes dyshimeve për prezencë të shtuar të pesticideve në domatet e importuara nga Shqipëria, Agjencia Ushqimit dhe Veterinaris ka prezentuar rezultatet e mostrave të testuara në një laborator të akredituar jashtë vendit. Të gjitha mostrat kanë rezultuar brenda parametrave të lejuar për konsum. Këtë ka bërë të ditur për të kënë Lamir Thashi, zëdhënës në Agjencinë Ushqimit dhe Veterinaris. Por një problem tjetër në tregun kosovar sa u përket perimeve është mos vendosja etiketave karshityre. Në tregun e vjetër në Prishtinë, blerja pemeve dhe perimeve shpesh bëhet pa e ditur origjinën e tyre. Konsumatorët thonë se është më së nevojshme që edhe atyre të ju vendosen etiketa apo flamujt që tregojnë origjinën. Shumë është më rëndësit vendoset kodi apo si shtatë ju shifra se nga është origjina e perimeve. Por që arsye, ka ndodhë që tjenë ato, për shemëll, jo me pesticide, jo me shkutadiju në cilat ndikojnë direkt negativisht në organizmet tonë, kështu që është masë e domosdoshme. Zdo san dhe të me pasë origjinën me ditë, në konsumatorit që po blenë. Se qish po shkon për mërë sëtin, o për shërbik, o për kumetit të e. O pa tjetër të me pasë ato. Por ndryshe ishte në disa nga marketet në vendë. Nga Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, në një përgjigje me shkrim për RTK-n, thanë se ligji numër 06L034 për mbrojtjen e konsumatorit përcakton që shitësi detyrohet të tregojë origjinën e produktit edhe përmes vendosjes së një etikete që tregon flamurin e shtetit të origjinës së produktit. Flamuri duhet të vendoset afër çmimit të shitjes apo çmimit për njësi. Pra, si pas ministris nuk përjashtohet obligimi që etiketa të vendoset edhe në produktet ushqimore, pemë dhe perime. Ushtria Ukrainës ka nisur sulme ndaj forcave okupuese ruse në rajonin Kyç jugor të Zhaporizhjas, kanë thënë zyrtarus. Ekspertët ushtarak thonë se fokusi kundër sulmit nga Kiev është që të rifitoj qasjen në detin Azov, duke i ndarë forcat pushtuese ruse në rajon në dy grupimet të shkëputura. Zyrtarët rusë kanë thënë se trupat ukrainase të mbështetura nga tanke, artilleri dhe dron po përpiqen të avancojnë në jug të qytetit të Orikiv për datën e dytë me radhë. Një zyrtar i lartë ukrainas i mbrojtjes tha se armiku ishte në mbrojtje aktive. Disa ekspertë ushtarak kanë thënë se fokusi kundër sulmit të shumëpritur të Ukrainës do të jetë Zaporizhja. Ata argumentojnë se Kievi po përpiqet të rifitojë qasjen në detin Azov, duke i ndarë forcat pushtuese ruse në rajon në dy grupime të shkëputura. Kjo jo vetëm që do të dobësonte aftësinë luftarake të Rusisë, por gjithashtu do të eliminonte një urë toksore për në Krime, nga dishullën jugor të aneksuar ilegalisht nga Rusia në vitin 2014. Ukraina ka planifikuar një kundërofenziv për muaj të tërë, por ka dashur për aq kosat e të mundur të trajnoj trupat dhe të marë pajisit të avancuara ushtarake nga latët perëndimor. Qeveria Ukrainase po thotë qëllimisht pak për planet e saj, por forcat e saj tani po hetojnë pozicionet ruse në disa pika përgjatë vijës së frontit duke kërkuar shenja dobësie. Ndërkohë që sulmet ruse në Ukrainë kanë vazhduar, gjatë natës Rusia lëshoi raketa dhe sulme me dron në perëndim të kryeqytetit Kiev. Rusia pushtoi pjesën më të madhe të rajonit të Zaporizhja në shkurt 2022.
Megjithatë, kryeqyteti rajonal kontrollohet nga Ukraina. Rajoni Zaporizhzhia është gjithashtu shtëpia e termocentralit më të madh bërthamor në Evropë, i cili është në një zonë të kontrolluar nga forcat ruse. Fabrika po vazhdon të marrë ujë ftohës nga rezervuari i digës Nova Kakova në lumit Dnipro, me gjithë shkatrimin e digës të martën, e cila ka parë rënjen e nivelit të ujit në rezervuar dhe përmbytjen e zonave të mëdha në rrjedhën e poshtme të digës. Megjithatë, urgjenca e krijuar po kërcënon furnizimin me ujë të rajonit, me OBSH-n që ka paralajmëruar gjithashtu se mund të përhapet kolera. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë, mirupafshim.